de morën dokumentat e pronësisë të shtëpive të tyre, duke filluar një proces i cili nuk do të ndalet më deri kur shtëpitë e ndërtuara për një jetë më të mirë në Tiranë nga ata cilët 20 vjet i përdoret si mish për topa dhe fushatat tuaja të jenë legalizuar dhe të jenë legalizuar falas. Tje kemi kaluar në qeveri projektin do të vinë parlament dhe legalizimi do të bëhet falas. Janë 67.000 familje. Dhe i sot nuk kanë mundur legalizojnë shpinë edhe pse jo pak për tyre kanë paguar më shumë se njëherë. Me procesin tonë legalizimit do paguajnë 0 qindarë.